Vetëm 2.7 PS e nevoja ve për energji elektrike është furnizuar nga importi vitin e kaluar. Tregojnë të dhënat nga raporti vjetor për vitin 2023, që Komisioni Regulator për Energjetik i ka dorëzuar Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Njoftoi sot KRE. Pas 32 vitesh Republik të pavarur, më në fund mund të ju njoftojmë se jemi në pragun e një vendi të pavarur energjetik, kur bëhet fjalë për energjinë elektrike. Të dhënat tregojnë se Eldorado to e investimeve në qendra fotovoltaike, ku ka një rritje prej 251% të kapacitetit të instaluar në krahasim me vitin 2022, janë ulur importet nga 30% në 2.75%. Ky sukses ka një ndikim gjithë përfshirës, si në transacionin energjetik, ashtu edhe në flukset financiare në përmjet reduktimit të deficitit. Në vitin 2023, thuhet në Komtesë është shënuar rritje eksportit të derivateve të naftës, ndër të cilat benzina ka pasur rritje të dukshme të sasive të eksportuara me 139.53% krahasuar me vitin 2022.